Presidenti Truman insiston të intensifikohet veprimtaria kundër komunizmit. Kam përgatitur një material të hollësishëm mbi situatën në Shqipëri, si dhe mbi veprimtarinë e zbulimeve të ndryshme kundër qeverisë Tiranës. Në Shqipëri duhen hedhur dhe aktivizuar njerëz me autoritet dhe të pakompromituar. Në një raport mbi situatën në Shqipëri shkruar më 25 gusht 1944 nga misioni ynë atje thuhet: Vendi është i ndarë në sfera influence mbi bazën Tozgate. Aleatët duhet të japin mbështetjen e tyre morale dhe ushtarake. Ata duhet të ndalojnë lëvizjen nacional shqiptare të pushtojë me forcë qytetet e veriut që mbahen nga nacionalistë. Ideja juaj për të dërguar në veri një emisar me influencë të ish mbretit Zog do të bënte që populli i vendit të egër të shkonte pas dhe të hidhej në kryengritje të armatosur kundër komunizmit. Situata në Shqipëri është kryesisht në favorin tonë, sir. Prishja shqiptarëve me jugoslavët na jep mundësi të intensifikojmë veprimet për ta hequr nga duart e bolshevikëve pozitën e mrekullueshme strategjike të atij vendi. U konkretizuan përpjekjet për të organizuar një qeveri shqiptare në mërgim. Kohët e fundit krijuam Komitetin Shqipëria e Lirë, i cili po vepron në mënyrë tepër intensive. All right, nisuni për Kairo. Të bëni të pamundurën për të sheshuar kontradiktat që ekzistojnë në emigracionin shqiptar. Ato dali në plan të dytë përpara detyrës që ushtrohet aktualisht. Tani janë të gjitha mundësitë që ta rimerni fronin. Gjithashtu edhe energjitë nuk ju mungojnë. Energjitë jo, por mjetet. Edhe mjetet do t'i keni. Nga ju kërkohet të na vinin në dispozicion njerëzit tuaj më besnik. Ky është Vesel Shahini, në gardën e oborrit zë një post të rëndësishëm. Është besnik i familjes mbretërore, mik i afërt me princeshën. Ka autoritet në krajinë e tij. Ahmet Zogu na propozon gjithashtu edhe Qamil Boronicën, kapiten në gardën e oborrit. Gjatë regjimit mbretëror në Shqipëri, nuk pati në një post të rëndësishëm për shkak të nivelit mediokër të tij. Ndërsa rrethin miqësor në vendlindje e ka më të gjerë se Veseli. Ai aty është Refik Milaga. Gjatë luftës ka punuar në gjandarmëri. Specializuar nga italianët si radist. Ka qenë në kampet e migracionit ku ka kryer mjaft shërbime. Frau Elga kujdeset shumë për të. Familjen e kanë në Shqipëri. Veselin dhe Qamilin do i largoni nga oborri me një pretekst, Mike. Sigurisht. Ata do të shkojnë për të administruar pronat që Zogu bleu në Amerikë. Bukur. Mbreti vënë në dispozicion deri në Paris si shoqëruse motrat e tij. Marrëdhënia dëmtime mes Veselit dhe princeshave një në obor. Dhe udhimi bashkë me të do jetë një mjet i mirë maskimi. Nisjen tuaj për në Shqipëri nuk duhet ta di askush. Miqtë e vjetër do ju vënë kontakt me forcat kryesore nacionaliste që veprojnë në Mali. Do mbani lidhje me organizatën antikomuniste Fronti i Rezistencës, si dhe me persona që kanë shërbyer në misionet tona dhe engleze në kohën e luftës. Që të organizoni dhe të krijoni të kërkojmë edhe njerëz të tjerë të përgatitur që të ju ndihmojnë çështjen tuaj. Drati. Në brezin e but u konstatuan 7 gjurmë. Mbas disa orësh në rajonin e poksaj piramide. Këtë herë nga brenda jashtë. Shkapën u dihet. Mi se janë parë 5 njerës të armatosur që fshihen në pyllë. Në mbrëmjën e 4 majt, një avion i pa identifikuar shkel hapsirën tonë. Vjen nga deti, fluturon drejt Veriut, kthen kurs për në jugë. Të nesër me në fluturimit nga fshatarët në malin e Lenjes, u gjetën fletushka kundër nesh dhe parashuta që kanë furnizuar një band nga ajri. Dhe së fundi më 4 majt pelengimi ynë, kap disa transmitime. Qendra ndodhet jashtë kufirit. Nga gura si u transmitua përsëri? Po. Si përfundim them se kemi të bëjmë me fakte që tregojnë për lëvizjen e një bande drejt thellësisë së vendit. Ti je të njëjta dhomë? Mendoj se po. Furnizimi i bandës nga ajri tregon se kjo nuk merr kontakt me njerëz. Brenda këtyre ditëve, duke udhëtuar vetëm natën, mund të përshkojmë gjithë këtë terren. Pra aty banda po qëndron më gjatë. Nisuni me njerë në guras dhe mi informoni mbi gjithçka.
Zoti Vesel, deri këtu që detyra ime. Tash jenë krajinën tante. Jo prifte mara. Pushkën e pasket mirë, Dajmurat. A Gjermane, partia e paramatos gjithë popullin me pushkë, të pas daja. Oj, Nurije! Erda! Në shëtë hami ka shatë bukë. Mirëmbrëma, armik. Desha të zotin e shtëpis. I zoti këti kënakut janë vetë, por ti urno, bujrum. Faleminderit, po jam për larkë. Desha mira shkurt shtekut për lajthi se kam një mledhe qeverie. Heu, po ti prito shoksa të vishme të për cilë kje mosu më shrrugë. Përshkrimi që i bën Murati mikut? I njëtë Vesel Shahinit. Kanë galuar 12 vjetë që barjaktari Zogi Sush du nga Shqipria. Si s'pjekove të shkojnë brëndë të këmurati? Pa i nuk shkojnë të këmurati, por të ka qitë deu. Murati ka luftuar kundër okupatorit. Shtëpin ja dojën Gjermana, dhe tani banon të konaqet e beu të dikurshëm të vrarë në përpjekje me partizanët. Atëherë del se Veseli nuk ka një mirë gjendin, dhe se nuk ka hedhur rënja koma. Ka shumë mundësi. Nga qëndër në njoftojnë se është kapur një transmitim nga kaptina e vogël. Pra Guras, Lajthiz, kaptin e vogël. Këtu përvërtit e tuj kuj vjetër. Nuk duhet haruar pozita e Vesel Shahinit e palatin e zogë. Si duket zbulimi huaj si në lartë. Bandës duhet i kryojnë situatë qëtë. Kështu do të arim kushtet që në nevojte. Pas kanë prish njerëzit komunistat. Kanë shkelmi zakonet e bukra shqiptarit. Ulluni për burra. Keni shpëtuar mirë. Murati është njëri rrezikshëm. A ka forcat mjekës në fshat? Jo. Janë vetëm ata të njësitit. Si mbritet deri këtu, zotni? Kemi udhëtuar shumë. Njerëzit tanë janë mirë. Për ku e ke fjalë? Ku janë prenga? Alibeu, Major Kaplani, Leshi, tanët pra. Prenga dhe Kaplani u vranë për pjekje me këta, kurse Leshi dhe Alibeu janë në burgë. Po burat në malje? Kejtë, zotni, janë halakat. Nuk i pret kush. Si nuk i pret? Ata për ju luftojnë. Unë shpesheru kam dhenë bukë, por njerëzit tanë kanë frikë. Duhet marrë lidhje me ta. Të bashkohen të bëhen gati. Ej. Kërkojnë informata me gjenje në këtu. Baba, kurdi me cenin ashtë. Mjeba. Kapitan. Si e kapitan Vesel Shahini? Si jithë një trim paske ndret kurdi të shkani. A ceni, a nuk të kujtohet. A je ceni? A je kapitan. Janë të minë të refit Milaga. Tokin e ta. A erli. Mirë se në kine ardhë. Mirë se në gjithë.
Mirë se erdhe, Tormi. Ju shoh mërzitën, miq. E pa puna, e hallet, kapitan. Si është në Armania? Si mova. Na ka çuar të shpëtojmë nga mërtaja e komunizmit. Por edhe ju duhet lëvizni. Gati na ke. Ke qenë trim kurt, e kështu po t'jeni. Edhe ty i cënë, gjendart fort kam lënë. Ta kemi bërë gjërë, kapitan. Ta shi jemi lidhë me miqë të fort. Amerikani dhe të na hedhë armë e municione, veshje dhe gjdo gjithë nevojshme. A keni lidhë me trimat e avniut? Sjo, nëmë. Veç a i burë është keqë. U ka hy kërymi. Të më regullosh një takim me te. Nesër do të takohë dhe Saidi. I thoni se të kërkon Vesel Shahini. Një tjetër. Të gjatë. Asë që ke punu. Ka ardhur një mik. Vesel Shahini të kërkon. A jenë vete? Të pretë sonde. Sonte s'kam ma si mundësi. Që njëri është kjo Saidi, kapitan? Familje e mirë. Alibeo vlajti ka qenë oficer të kreshnik. Më të zote që ka pas mbreti. Ti se një. Njerëzit ndryshojnë. Jo kësoj. Jam informuar për te. Jemi të sigurt. Po përhapem. Po për këte kemi arruar. Para tre ditë që shuam fjallë, a i servi. Para është i matur. Dhe deri tani asgjë s'ka lëviz drejt nesh. Si pa e shënë? Njështë dhe qeveris nuk ma afrojnë, por dhe për nga të cëmuar jo. Alion, si e kam? U bënë 2 vjetë që nuk kam shkuar të asho. Si kështu? E kam porosi. A kush? Afron të rezistencë, pra. A është e fort organizata? Sikur ndo njerë, kapeta. Ta shqerë dhe zotënia juaj. Besoj se... Shumë i lodrë po më dukesh. Kemi u të u gjatë. Nalë madhë një asi është. I fort, besa. Në 13 shtete kam qenë mas ti. Haladjo të qoftë, kapetan. Do të adim për jetë jetë vetë. Mjaftë për odhëm. Ka ardhë kohat këthejemi. Po për këte duhet punë. Duhet ngrit njërësit. Filim ju. Ju e një ajka komit. Pastaj friksumit, gënjumit. Kur të bem punën vijë, japim kushtrimin. Aqë do Amerika. Do të nizet si në Kore. Ta farojmë komunizmin. Dalë për hajër, kapitan. Të njoftosh kërët e tu të bëhen gati. Levizin. Ka ardhë koha. Mora vesh për atë që ndodhin shpina qivë beut. Ske që bënë. Mirish gjendja që në ka ndryshe nga që në thamë. Terori i kuqë i ka tem njerëzit morbirë. Do të gjerojmë hesabet me ta sapot vim fuqi. Të mure të kësaj tyrbe e datavarë. Dë gjëherë, apo në nëndën Tiran Major Neziri e kapiten për i kriu? Para ca mojsh atje ishim. Duhet me i taku, t'i aktivizojmë. Janë besnik në atë madhënis. Të shkoj unë? Do apë dyshime. Përse? Për t'im vla ju e di. Kusht tjetër atëherë? Ma mirë se t'i s'ka kush e bënë. Një është me ta. Atje ku ju vini këmbën, u ndo të vë kokën. Veç më fali që po ju a themë, por si shumë jim të ku prapur.
Do të merri veten me qaf, pa leqë është e madhe që po dëmtojët. Ruaju, kapeta. Burra si ju, duhen kombit. Herba, Josie. Malim derit, mirë. Se ku gjerdi, sa dik? Mirë. Malim derit. Sa dik? Shkemi. Bazën kryesore, shoku Gazmende, kanë lartë të teqja e Babanekiut. Në të gramin e fundit e transmetuan nga Gurasi, në orën 21. Pra në ati fshatin dohet edhe teqja. Cili dihet misioni i tyre? Dihet, shoku major. Si gjithë një. Të kryojnë kushtet për një levizje të armatosur. Dhe kjo shërbesi pretekst për ndërhyrje nga jashtë. Tani jemi në gjendje zbulojmë lidhjet e bandës. Kjo nuk mjafton. Duhet të izolojmë. Të vijem plotësisht në kontrollin ton. Për këtë mendoj të shfrytëzojmë radistin e bandës. Ai është dyshues dhe tepër i kujdesshëm. Përse të mos i arrestojmë? Në asnjë mënyrë. Duhet të mësojmë gjithçka për të. Po t'i arrestojmë u anxhërim në tusi. Jo. Sa më shumë të mësojmë tani, aq më lehtë do të bëjmë tusinë e tyre. Të ruajmë perspektivën e punës me ta. Feu. Fikën e pasket bukur, kapela. A do në të përësis një për ty, Alcen? Të falim i nërës, kapela. Qemera do të bëjë zbarkime me 7 mujë tjetër. Materiali që të sjellin janë parashiku vetëm për ju. Arë dhe peshqeshe. Informatet e tu e të rësmetuam. Qendrë është e knaqëm. Dhe ty në kapetan? Bukur. Dhe gjatash, major Nezir dhe kapiten Perikliut do t'i thuash që t'vinë të takojnë këtu. Insisto për këte. Sigur. Rrugën e mbarë. Nja tjeta. Tjeta cenë. Nja tjeta, si. Natën e mirë, bukur. Natën e mirë. Natën e mirë. Kjo është më i sakti. Mendoj që lidhët me tjerë ti majmë vetëm në përmjet ti. Nërë të kesh për rrugës. Neziri banon të këtu. Tani kanë ndruar banes. I kemi mbajtur në kontrol. Por deri tani asgjë dyshim për veprimet e tyre. Neziri ka një djalë ushtar. Ja kemi transferuar në rrethin tuaj. Kështu që do të vi koha dhe do të takohesh me të. Mamia të banë selam e të falë shmet. Zoti dha shtymër. A i keni fështirë, borë? Besa bol. Si që qef dhe vetë. Duhet me duru. Tash jemi lidhë me miqtë fort. Me Amerikanin. Me datë 7 mujë tjetër do kena zbarkim. Armë, veshje dhe ushqime. Të falim nërës. Veç, ju duhet me qenë të bashkum. Tash jërdi, zotë një juj, bashkimi është i mund që mësi tekja.
Do t'ju pashtire gjithë qetave që janë t'halakatur. Njerës të tuet fillojnë nga puna organizume. Vrasje njerëzish më pozit, djegje, edhe nero pjektër. Vetëm kështu do t'i vi zemra në vend friksume. Si urdhëron, kapetan? Burra! Mretim ka caktu me detyrën e shenjt, më i ngrit njerëzim kam kundër komunistave. Erdi pra saati me e dertë gjakun për Augustin ton. Gati në ke kapetan Vesel Shahini. Mos u bëj merak, se me Moratin kam dëhe sapet vjetra për t'la. Kapitan Vesel Shahini do gëzohet shumë. Boni, zëtënja juj. Thash me njerë si Murati do të lajme sabet ma vonë. Nuk e në artë të përfarë njerës parë nëzi. Me këte që i bat ju, e të mdu qeshtjen. Kena fitu hasbërin e një fisi. Ju parosis. As njerit më zbajnë kokët vetë. Më banë e lalë, kapitan. Po me nodha si njeri si Murati, më ka marri pjesë tokës mërbu. Mjaftë një ke gabu. Toka shpejt do t'i kesh pratë. Merhaba. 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 Aje. Si. E gjeta. Kapitene Ziri, më duke li kështu. Po me njëherë sa mori veshë kishtar zotënja juj, si kur u gjallërua. Poli dhe për i farë, i farë togeri Sufi, ka qënë miko juaj. Dube farë, po fillon të ecë puna. Shpejti do të kemi ushtrinë tonë, Rëfik. Kapitan, duhet me ndru basë. Këtë të drejtë, Morbirë, si shumë keni ranësi. Ku do të nda qërë shkejtë? Mendoj që këtu të mos rrini ma, vinë plot njerës. Po zbyllit, afër lajthizës. Jeton një plak e vetme, aty do t'jeni më të sigurt. Qa ke, Kurt? Kapetan, jam keq, kam dhimje këtu. Qoj fjalë miqvet të më dërgojnë do barna? Do t'i kesh, Kurt. Do t'i kesh. U vërtetua më në fund se Vesel Shahini është dërguar me detyrë nga CIA të krijojë kushtet për një lëvizje të armatosur kundër pushtetit popullor. Vallazi vjetër. Me gjithë disfatet që ka pësuar CIA dhe zbulimet e tjera aleate të saj, përfshi këtu dhe Udban e Titës, ata nuk po e qindor nga synimet e tyre. Edhe në këtë rast duhet t'ia uthyejmë mundët. Konditët po i krijojmë shoku kasmet. Mos harroni se një veprim i pallogaritur mirë të prish gjithë punën. Zotin e Zirë! O, zotin se i të zini! Falemderi, si jeni ju? Falemderi, do të barojt punë, do të këthejmë qësë sonë, se kështu e kamave. Si të dëshroni? Jo nuk duhet t'i futin këtu ata njerës. Shtë kejtë i ka këtu. Ata njerës dhe mi. Kemi kaluar një jetë. Do të pime shvetë kur t'i njosh. Folë bërësejtë. Jo me refikur, kapetan. Duhet t'akojmë i diku jashtë.
Zoti Perikli dhe zoti Nezir janë të ligështuar dhe zorë se njithën deri këtu. Mirë mbaj vetë misot, ju thash. Të mpresin sëndë të këtyrë bja buzë liqenit. Prej andoj nisimi për në bazën tjetër. Qohëni, burra! Kryetarët të partijës së bashkë me kryetarin e devës, ku raportuam mbi situatën e deritanishme. Partia e miraton kërkesën tonë për të hyrë një radiologje me zbulimin amerikan. Këtë detyrje ka besuar grupi tonë operativ. Vesel Tahir Shahini, ish pronar tokash. Në mërgim shqyët për veprimtari politike kundër Republikës Popullore të Shqipërisë. Tradhësia jote është e qartë. Proces verbalet e firmosura dhe materialit që ka për momentin e arrestimit janë provat pakundëshushme. A e kupton tani se kjo tradhësi pakuhet shumë shtrënd? Po, zotëni. Më dëgjo me kujdes dhe se Shahini. Ne do të vazhdojmë në emrin tënd lidhje me CIA. Ti duhet na japësh gjithçka që kjo lidhje jetë e sigurt dhe do vazhdojmë me sukses. Në qoftë se nuk do të arrijë qëllimit, kjo do të ndodhë vetëm për fajin tënd. Çdo tentativë për të na hedhur do të ketë pasojë akoma më të rënda. Qartë? Zotni, lidhjet mbahen vetëm nëpërmjet trafikut. Unë nuk jam radist. Ju lutem, mbajni parasysh këtë. Për çka i takon trafikut mos u shqetëso. Ai më mirë dhe më shpesh se ti e kupton gjendjen në të cilën ndodhet. Dhe ditë të gjithë rrugët për të lehtësuar sa do pa krimet që ka kryer. Çfarë duhet bëj për ju, zoti? Të thuash të vërtetën dhe të përgjigjesh drejt pyetjeve tona. Mos ke mbajtur ndonjë rezervë. Jo, zoti. Refik Hamit Milaga. Gjatë luftës është aktivizuar me forcat e Abaz Kupit. Më vonë komandant burgu. Ka marrë pjesë në pushkatimin e tre komunistëve. Mbas çlirimit qëndron ilegalisht në male dhe aratiset. Vihet në dispozicion të zbulimit italian, englez dhe së fundi amerikan. Krimet e kryera nga ti u dokumentuan dhe çështja është gati për gjyq. Lidhjet me CIA-n do t'i vazhdoj më tej. Si? Mos u habit. Padroni kur të përgatiti, nuk haroi të thosh se sigurimi shqiptar ka luajtur dhe me zbulime të tjera. Tani e ka radhën CIA. Dhe në qendër të kësaj loje do jesh ti. Unë? Po. Nga ti varet suksesi dhe dështimi. Suksesi do të lehtëson dhe disi pozitën tënde. Ndërsa dështimi do të fuste akoma më thellë në dhumin e traktisë. Suksesi ju i varet shumë edhe prej zotni Veselit. Ai është përgjesi i grupit. Për atë mos u bëj merr. Ai është agent i rregjur dhe di se kur dhe si duhen marrë kthesat. E çfarë duhet bëj? Të kryesh detyrat tona. Më vonë më thuaj nëse ke ndonjë gjë tjetër për të më thënë ose që nuk e ke thënë drejt. Zotni do vëhemi gjithë në dispozicionin tuaj. Sonde është takimi katërt sipas planit? Yes, sir. Preciso dhoni nga transmitoj në dhe kërkoj të dhoni me karakter ushtarak. Me to teksin, përse nuk dole në tati?
Ma në fund u përgjigjën, sir. Përse nuk dolën takimet e caktuara sipas planit? Mos dalin tri herë në takim e justifikojnë me faktin se në zonat ku veprojnë ka patur lëvizje të forcave të komuniste. Gjithashtu shtojnë se ushtria shqiptare ka armatim sovjetik. Është logjike që rusët mos kenë ushtrinë e tyre atje. Ka mundësi që në Shqipëri të veprojnë edhe forcat bullgare. Shqiptarët janë fanatik, sir. Edhe jugoslavët deshën të futin atje ushtri ku kishin miqësinë me ta, po nuk i lejuan. Nga të dhënat e drejtanishme derisa ata e kanë zgjeruar veprimtarinë e tyre në zonën e caktuar për Qamil Boronicën. Ç'mendoni? Deri tani ata nuk kanë kërkuar që Qamili të dërgohet. Unë mendoj të u propozojmë. Kështu? Veç se vonesa e daljes takimin me radio më shqetëson. Po, le ta përdorim Qamilin për kontroll, sir. A u përcaktua vendodhja nga transmetuan ata? Po, sir, nga malet e Gurasit. Zbarkimin e 7 korrikut në Duke Veseli nuk duhet ta pres. Po mirë, për këtë zbarkim ka djeni Banda Avniu dhe lidhët e Veseli shoku Gazmen. Është marrë parasysh gjithçka. Po sikur Avniu të mos vi. Mos kiesin dyshim. Banda e tij është ka ta ndisur si mos më keq. Mos pranie Veseli do të ngjall dyshime. Pikërisht këto dyshime duhet i kthejmë në favorin ton. Shqipëria ka mbulur në kërkesën e saj për kanuën e OKB. Mister Korin kërkon urgjentisht një informacion të thellësishëm mbi situatën atje. Pas nesër grupi i Veselit drejt furnizim. Ndërsa Qamilin ata nuk e presin tani. Më vjen mirë që refuzojnë. Shoj më vonë. Kujdes grupin e Veselit. Është puna jonë më me Leverdi. Kurt, a e din si jepet shenja kur vjen aeroplani? Jo, nuk e di. Si nuk u duk sot këtej, kapetani? Kush e di si e ka halen? Dhe një farë vëndi sa për t'i trëmë. Sjurë, hajë, qërë. Qa qenë do krisë, Marusen? Ishin punëtor të geologjisë që kanë pa aeroplanin. Ashtu, eh? Diko burra, asë një gjurë më zjarri. Unë përshkoj të këzjarri tjetër. Ndaj! Asë një levizje! Jeni të rrethuar! Kush e ti, mëre? Mos levizje, u them! Dërzohuni! Veç të Napoli. Më dukë si zëri Murat, sekes. O Murat! Ti e mor vla! Jam kapitan Bajo! E u, qenë kanë tanë. Ciao, Nibora! Hey, bura, bura. Ti, që nga kapiten Bajo? Deshte brava, ovla. Si, e të gjithë. Bura. Nuk e parë dhe të gjurë asje. Mos kini mëra. Miru pafsh. Miru pafsh.
Si e keni punon? Ku e ke Vesel Shahinin? Ku e ke mshe? Pse nuk erdhi në zbarkim? Ka pun kapetani, ormiq. Ka shko një zonë tjetër. A tjena qo? Po të mundroj e i po. Ti do me i grabit Florit e pastaj me dorzun sigurim. Por ti, jemi në mes të rrugës pa e disht punoj? Hele, pa përvoje një herë lumë miku. Por kurt, kapetani ka punë, jo se nuk ka besim. Jo kuptoni, por ashtu janë disa gjëra. Do t'i qoj fjale, po murdroj të shkoni të takoni. Do t'ju se lajmë të këtekje, bas tri ditësh. Jo, se pas tri ditësh nuk da është shkollaj për nesh. Të forcosh kontrolin dhe Kurtit dhe Cenit. Ata nuk duhet dyshojnë as pak se Veseli është i arrestuar. Saiti duhet të ruhet nga çdo provokim. Por sikur të japi mundësinë një takimi me Veseli. Është me rrezik. Mjafton një shenjë dhe... Sikur ta di kjo qeveri se këtu është fshehur Vesel Shahini. Copa, copa ta kishin ba trupin. Kush është? Baba, ka ardhë Sahiti. Po. Merhaba, burro. Merhaba. Zoti Veseli u qonë selam. Keni bërë gabim që keni pritur zbarkimin pa urdhë e tij. Kështu më tha. Thuaj Kurtit më tha se është e dyta helë urdhërin. Me gjitha të ju a di bler. Jam dhe këtë letër për ju. Këtë dolar, dajnë. Anse të sharrova. Këto i lache janë për ty. Mi da zëtë Vesel. Ti pish pas buke dhe të bëjnë mirë. Për të kim më bon. Kurt. Të shumë i qetë. Jo për pare të letrën, për përthike. Për këtë veçaj e linde. Kur i erdhën kapitanit këto barna? Zoti Vesel ka shumë fije. Kur të pikjeni me do? Jo, thot vetë. Communist Party of the United States is a fifth column if there ever was one. It is far better organized than were the Nazis. In occupied countries prior to their capitulation. They are seeking to weaken America, just as they did in their era of obstruction, when they were aligned with the Nazis. Their goal is the overthrow of our government. There is no doubt as to where a real communist loyalty... Ujadan di komuniste shkoj mirë, Mike. Jam në djeni, sir. Presidenti Truman e kupton drejt rrezikun komunist. Të kujt të kanë kthyer Koren në një gërmadh. Djem tam po vritën. Komunistët na e vodhën bombën. Ta duon të hedhin botën drejt një luftë të tretë botërore. Duon intensifikuar veprimet atje. Është porosi. Javën që vjen do të bëjmë një inspektim në kampet tona ku stërvitet një pjesë e emigracionit politik. Duhet të bëjmë çmos për shtuar radhë me emigrant ekonomik. Nuk afrohen, sir. Shqiptarët janë shumë kokfort. Duhet të përdorur të gjitha mënyrat, Mike. Është urdhër nga drejtoria qendrore. Gjatë mungesës tuaj patëm një komplikacion.
Ata nuk e pritën sparkimin. Njoftuan se parashutat e hedhura nga distancë lart, ranë në afërsi të një qendre të banuar. Kjo gjë vuri në lëvizje forcat komuniste, të cilët duhet kanë gjetur edhe parashutat. Pas stabilizimit të situatës, ata transmetuan këtë radiogram. 66-49. Pilotët kanë sparkuar pa shenjat tona. Ky veprim vën rrezik ne dhe miqtë tan. Ne e njohim gjendjen këtu, prandaj çdo zbarkim duhet bërë vetëm me pëlqimin ton. Vazhdoni. Ata kanë intensifikuar aktivitetin e tyre në zonën e kreshtës. Ky është rajoni ku duhet punonte Qamili. Si urdhëron. Para 5 ditësh njoftuan me radiogram 6252 Maria. Veprojmë në kresht. Ktu ka mundësi të mëdha pune. Qamili do të jetë shumë i bleshëm për qëllimin ton. Shihet e arsyeshme dërgimi. Rrugët saktoni vet. Kërko vendin ku mund ta hedhim Qamilin. Si urdhëron. Përgatitni materialet për 50 vet. Armë, veshje civile, para, si dhe sendet që kanë kërkuar. Sonde duhet ai. Drejtë e merresh? U bë një javë që po e presi. Asadi. I kemi zënë gjitha shtigjet, nuk kanë nga ikën. Qamil Poronica. A jenë si e? Qamil Jakub Poronica. Arsim filor. Mbas aratisjes të 1939 se shoqëron zogun e 16 shtete. Rikthehet ilegalisht në Shqipëri mbas 13 vjetësh. Zogun fuqi, me futin një kurs ushtarak, ku mora gradën aspirant. Me vonë me caktoj detyrën e tokë komandantit në gardën bretërore, me gradën kapiten. Me 6 prill 1939, e përcola zogun në Greqi, me nuk jam darë deri sa u ktheva në Shqipëri. Çfarë detyre të receptuar? Lepe? Është saktuar detyra të përgatis kushtet në kresht për një lëvizje të armatosur, dhe në bashkëveprim me krahinën e influencës Veselit të shpërthente në një zonë më të madhe. Ti mësove për fatin e Veselit dhe të refikut. Ka një mënyrë për të lehtësuar disi krimet e tua. Mendo. A do ma falë një jetën, sotni? Të dhimset. Çfarë porosisht speciale të janë dhënë për të kontrolluar gjendjen e grupit? Duhet të njoftoj me anë të refikut mbrritjen time. E po qëse grupi punon normalisht, të përdor parullën, unaza parashutës punoj mirë. I Pandeur, kemi disa muaj që jemi në lidhje me patronët e tu. Në qoftë se puna e filluar do të ndërpritet, faji do të bjerim i ty. Vihem në dispozicion, zotëmi. Gjashtë 36-32, Maria. Unaza e parashutës punoj mirë.
Zbarkimi në regull, qamili mbriti. Morëm tre parashuta, ty nuk i gjetëm. Forca policie dhe populli janë në ndjekje. Kur është lënë takimi sipas planit? Nesër në orën 20:00, zoti kolonel. Bukur. Kërkoj të dërgojnë informata ushtarake si dhe futparullën e kontrollit. Sigur do. E të bëjmë një verifikim të grupit, Mike. Në radiogramin e parë që morëm nga qendra mbas ardhjes së Qamilit, thuaj: punë e mirë Qamil dhe moll. U kërkua me këmbgulje takim mbas 3 orësh nga ata. Tani duke mos ditur si të përgjigjeshim, të dashmë për ne që e qartë se kishim të bëni me një parullë kontrolli. Për të fituar kohë, kërkuam përsëritjen e radiogramit. Dhe në transmetimin e dytë ata futin parullën. Atë doni pushkë. Cili është mendimi juaj për gjendjen e krijuar dhe çfarë shqetëson Johnin? Po Qamilit i është dhënë detyrë nga qendra për të verifikuar grupin me anën e parullave. Ai me gjithë sistemin ton akoma nuk ka treguar të vërtetën. Si duket, CIA e ka zgjedhur Qamilin midis fanatikëve. Po. Dhënia e parullës tjetër atë doni pushkë u drejtohet Veselit dhe Refikut. I pyetëm agjentët, por u përgjegjën se nuk dinin gjë. Në fakt unë dyshimin kryesor e kanë Refikut. Ai u shqetësua shumë. Çfarë mendimi ke për rrugdalje? S'di shtem. Është rrezik të ndërpresim radiolojën, po qëse nuk përgjigjemi saktë. Ata, me sa duket, nuk duan të luajnë nga pozicionin që kanë zënë. Pra, duke u marrë akoma me këtë punë, do t'i vanonin përgjigjen qendrës dhe kjo do të forconte më shumë dyshimet e armikut. Tjetër version ke? Sikur të luajm me kartën e Areses. Me kartën e Areses? Po. Më shkojë. Të mos u përgjigjemi sakt parullave. Po. Edhe këtë ta shoqëroj me njoftime optimiste lidhur me kryerjen e detyrës nga emisarët. Ku e bazon? Po, kanë kaluar shumë muaj që agjentët kanë marrë parullat. Po. Edhe mund t'i harrojnë. Njerëz janë. Mirë se Veseli dhe Refiku i kanë marrë parullat kombar. Por Qamili erdhi pardje. Po, edhe Qamili mund të harrojë njerëzit. Pastaj duke vlerësuar gjendjen, zbulësit e CIA-s do të kujtohen se intelekti Qamilit lën për dëshiruar. Qartë. Vetë se duhet të shtoj se CIA e ka të vështirë të mos mbaj parasysh shpresat e mëdha që ka varur tek agjentët e saj. Të mos harrojmë dhe një mundësi tjetër. Johnny mund të vazhdojë ndërlidhjen. Por do të përpiqet të vërtetojë gjendjen e grupit. Dhe po bind se ne i kemi hyrë një radioloje, do të bëj që mos ta kthej atë në favorin e tij, pra në kundër radioloje. Përpara se të vendosim, duhet patjetër të konsultohemi. Futën disa herë parullën ato një pushkë dhe mollë, por ata nuk kujtohen. Mos përgjigje më shkakton dyshim. E çuditshme, Mike. Veseli, Qamili dhe Refiku janë fanatikë të shoqes sonë. Ata janë nga më të besuarit e mbretit. A mund të rathojnë njerëz si ata? Në radiogramet e fundit kërkojnë radio të mëdha transmetuese si dhe armatim. Jo të regonë për shtrirë të influencës tyre në zonat ku veprojnë. Mendoj t'i furnizojmë, Mike, edhe t'ja lëmë kohës për të tjime dyshime dhe tona. Sigur dhe. Gjendja në Shqipëri sa vjen dhe acarohet. Populli është kundër qeverisë komuniste. Në zonën e kaptinës së vogël dhe të kreshtës ku veprojnë emisarët tanë, 1000 vet janë gati. Po i furnizojnë me armë e veshmbathje. Mes tyre gjenden dhe oficerë në punësat qeverisë komuniste.
Emisarët tanë kanë kërkuar që dërgojmë kuadrot tjera me influencë dhe aftësi për të punuar në zonët ku ka kushte. Në pranverën që vjen do t'japin sinjalin për fillim në kryengritjes. Liderët e partive të legalitetit, të blokut dhe të balit po punojnë për afrimin me emigracionin ekonomik. Por mirisht nuk kam përparuar në këtë drejtim. Nga emigracioni politik është arritur një kontingent prej 1500 vetash, të cilët po sërviten kampet tona. Ky kontingent është i pajisur me çdo gjë që i duhet për veprim. Gjithçka duhet tingëlloj si çështje e vetë shqiptarëve. Pasi të ketë shpërthyer kryengritja, ne do të ndihmojmë me armë dhe pajisje të tjera. Në fushën diplomatike, Shqipëria nuk do të pranohet në OKB. Për këtë duhen shfrytëzuar mirë edhe akuzat e Jugosllavëve ndaj saj. Flota dhe aviacioni ynë do të vijnë në dispozicion në çastin e durr. Dikur Roosevelt e kundërshtoi hapjen e frontit në Ballkan. Gabimin e tij duhet ta korrigjojmë ne. Barku, Marova, Barku, Barku, Tani jetë e prave. Janë të freste, tani se i këpute. Gjergji, të kërkoj në telefon. Shuk gazmin, rafiku shvrar. Gjendje në krijuar mbaj përgjegjësi të rëndë për para partisë. Jam mendimin se Rafiku duhet të dinte përgjigjen e parullave kurthe Adoni Push dhe Mob. Radioloj pa rrezikun s'mund ketë. Aq më tepër që zbulimi amerikan ka krijuar gjithë ato dyshime lidhur me mosdhënien e parullave nga ana jonë. Mbas 3 ditësh do na furnizojnë me armë nga ajri. Jam i mendimit ta qellojmë avionin. Nëse mos të ngutemi shoku. Në duhesin e ti, Rafiku ka pohuar se qendra i ka regjistruar vetëm dorën e djathtë. A duhet i besojmë në pohimit Rafikut? Le t'i besojmë për një qastë. Mbi këtë fakt në gjatë në shpresa. Thank you.
Dolin bërë. Për piqut i japësh me dojë mos grupet e para. Në shenjën pritni. Nuk është e njëjta dorë. Çfarë thot? Rafiku ka thyer dorë. Pa dorën e matja, ke registruar? Unë interesojmë për aparaturën, shef. Në djallë të vesh me gjithë aparaturën të në. Vashdo marje. Kujtë sjerim. Rafiku ka thyer dorën. Është rrezuar. Punon me dorën e majtë. Të interesoheshit që më parë dhe jo tani, Mike. Kush e mban përgjegjësinë për dështimin e grupit? Mbas çdo transmetimi duhet nguni këmbë në përgjigjen e barrudhës sa doni pushkë. Sigurisht. Mendoni edhe për rrugë tjetër për verifikuar ekzistencën e grupit. Është e domosdoshme të bëjmë një kontroll paralel. Qendra kërkon informata. Sa miq keni në të gjitha rrethet që janë në pozitë me marrëarmat tona. Na dërgoni emrat atyre që janë kundra regjimit. Kërkojnë takim posonde ora 22. Gjashtë dhe 85 Marie. Populli mine. Çoni elemente për të drejtuar dhe organizuar. Plaga infektuar. Rafiku dëpsuar shumë. Nuk mundet me punuar si mbas planit. Shpejtoni vendimin për kthimin e tij, ndryshe detyrohemi të vendosim vetë. Tjeta, Orgjin. Një tjeta. A e këta ku veselin? Që pun kjeti me te? A jashtë i Amerikanëve ti u dhe bës? Mos u fut ka që thella, cen. Ndifto se ku mund takoje me te. U ba ka qko që se kam pa. Kam frikë se mos e kanë arestua të sigurimit. Ska mundësi. Për në ryshe dhe mu me kurtin dhe në kishin futin burg. Këto fjalli për hap sigurimi që njerëzit mos t'i bin mrapa kapitan veselit. Ashtu, e? Duhet takojesh me te. Ashtë e domosdoshme. Nuk ta kërkoj nga ana ime. Do të pajqmos, Orgjin. Ku mund ta gjejnë zotin Veseli? Lidhu me Seidin. Veç tek ai ka besim, kapetani.
një gjë këtu mos u allakat shumë. I thuj kapetanit kujtohet edhe për ne. Ato ilaçe që më solli nuk mban derman. Kërkoj tjera. Kam qenë marak të mall për ty, kapitan. Jena gjallë mirë. E punët po na shkojnë mbar. Kapitan, Refikun s'po e shoh. E kam lënë një bazë, Arsen. Është keq Refiku. Ka dëmtuar anë krahun e s'mundet me lëviz. Mirë me të shacet. Një tjeta, kapitan. Diskutim plot vrejër në LDP. Ngull këmë për rjadhesimin e emigrantëve politikë. Lideri komunistë dashka të nalerë për lëndën tonë të parë, sir. E bërë analizën situatës Shqipëri, për të raportë është tizë vëndzirëtorë. Sigur. Cila do tjetë struktura? Gjendja është në favorin tonë, brenda dhe jashtë, do ketë një preteks. Si ke analizuar dyshimet që në linë? Parullu në do një pushkë dhe mollë ata nuk e kujtojnë. Informatave që ju kemi kërkuar, u janë përgjigjur saktë. Verifikimi fizik që bënë për mua heqë të dyshim. Po mungesën e Refikun takim si e spjegoni? Me smundin e ti. Veseli kërkon radis tjetër dhe kthimin e Refikut këtu. Takime kanë kërkuar me këmbgulje jashtë planit. Është refleksi i parullës, a doni pushkë. Edhe kontakti i cenit me Veseli nuk i ka bindur. S'më ke shkuar ndërmend se vitin e ri do ta kaloni maj malit si Eremin, shoku major. Besojmë se vitin e ri do të na sillni peshqesht maj. Apo jo, Sadik? A jeni në konditat mira? Kujt ja keni dërzuar kur u larguat kopsat për argjendit të mangëve të këmishës? Kjo është tepër e rrezikshme. Duhet patjetër të zvërthejmë se çfarë shenjë këto fjalë. Aty janë fjalët. A mbani mend kujt ja keni dërzuar kopsat për argjendit të mangëve? Kujt personalisht i adresohet kjo pyetje nuk është e qartë. Sidoqoftë, Qamili, Veseli dhe Refiku jete kur duhet ta dinë përgjigjen. Në qoftë se di vetëm Refiku, atëherë shpresa nuk kemi dhe radiologja këtu mirë fund. Kam përshtypjen se nuk kemi të bëjmë me një parull, por me një rollësi të improvizuar. Po të ishte parull, do ta përdor një edhe më parë. Po, ka mundësi.
Kështu në ka ndodhur edhe në 1929 me spullusit italian, kur kemi zhvilluar me ta radiolojën buse e predit. Mësuar me cigaret e shtrenda. Përveç parullës që nuk nga të reguat kur erdhë të ndej. Kini ndo një parullë tjetë rezervë? Jo, zotni. Mendoj, i pandehur. Mos vazhdo të rëndosh vete. Për atë zot, jo, zotni. Kur mbreti juaj theu qafën dhe rëmbeu arkat me Florin, nuk të dhagje? Shumë pak, zotni. Aja është kornet si masë. Pa të që more kujke? I kam depozituar një bank nga ajo. Orë në Florin. Ate e shita, pare se të njësish a këtu. Si do t'i përgjigjesh e ti parullës? Ku i kini lënë kopsat prej argjendit të mandëve? Nuk e di, zotni. Nuk në kanë thanë një parullë t'ilë. Mendojni, mendojni. Në banketet që organizon të zogu, merë një të pjesë? Po, zotni. Si visheshit? Me kostume të erta, jakët bardha. A përdornit për manshetave këmishës kopsat? Përdojnë, zëti. Të kushtushme? Të Florida ose të Argjenta. Një palë për Argjenti që ne i padhuruar djali në të Magnis, i kam lënë valizhen time, në pikën e zbulimit Amerikan. Pa që amit. Kopsa prej Argjenti të mangëve, ke padhur? Si urnan. Kushti ka dhe? Princi, zëti. Ku i ke? Në valizhen time për tej. Come on. Shef, tani sa po njoftuan përgjigjen e pyetjes tonë. 6693 Maria. Kopsat prej Argjenti janë në valizhet tona. Mos ta mundoni kot. Bukur, Mike. Radisin e ri ta instruktoni sa më mirë. Si urdhon. Fare që kutojmë. Digone. Ja tjeta. Oh. Aska më mërgot për nësa një dimë më kujës. Sti vosin i mirë, Drut. Zitoni dimë. Drut e thata, biri këtu. Bëni kapit, shok. Tani na urdhënoi ne të presim. Përveç parullës dhe kundër parullës ne nuk dimë gjë tjetër. Mos u afroni. Kapetan Veselit vi këtu. Si të doni zotni. Ne kemi lënë zjarrin dhe shpitona për t'ju pritur. E jani burra. Prisni, më çoni tek zoti Vesel. Ani mund të qojmë të kësot i Vesel. Ahmet Kalati ka qenë në qëtën e Hasan Përpetës. Aratisur më 1924. Ka qenë në kampet e emigrantve të Unaras, Siros,
Tires, Kretës, Livornës. Ati është njohur me krerët e migracionit shqiptar. Në mars të 1929 kalon në kampin e Iros në Itali. Ku me ndërmjetësi në kriminali të luftës Xhafer Beta, vihet në shërbim të zbulimit italian. Ka pasin hedhur me parashut në zonën e Mirditës, ku ka qëndruar për një kohë të gjatë me bandën e Hys Leskut e të Gjon Gjergjajt. Për të shpëtuar ndjekjeve ka kaluar në Jugoslavi, kurse më vonë është vënë në shërbim të zbulimit amerikan. Qaqo ku Gjergj. Zbuluesit amerikanë e kanë zgjedhur në mes të zgjedhurve. Një agent i tillë i rradhë me vaje e uthull do t'i kryente mos e mirë detyrat. Por ata harrojnë se ai që trahton Adeun dhe popullin nuk e ka përgjithësisht lirë edhe patronin. Çdo detyrë ka ngarkuar për të verifikuar gjendjen e grupit. Në radiogramin e parë të shënojmë parullën, Bora filloi. Nëse mbrëmë Ahmeti do të transmetojë për llogarin ton. Radiogramin e kemi përpiluar kështu. Gjashtit e gjasht një, gurgur, Bora filloj, radisti mbriti mirë. Morëm dy parashuta, po ndrojmë zonë. Falenderojmë pilotët për zbarkim të mirë. Duhet shpejtuar fillimi i kryengritjes. Të dhënat që ande janë konkrete, sër. Leoni lexoj disa radiograme. Gjashtit e gjasht, 52 Maria. Kemi bërë shumë njerës për vete. 120 forca janë gati me armë. Presim zbarkim. 66-53 Maria. Mjaft oficerë të ushtrisë shqiptare janë me ne në zonat ku veprojmë. Falenderojmë për materialet që na keni dërguar. 66-57 Maria. Kemi shumë miq. S'kemi armë mi furnizu. Presim zbarkim. Refikun dhe Veselin duam t'i kthejmë. Çoni njerëz. Zërin e Amerikës e dëgjon popull. Më qartë ju lutem. Ka disa kohë që ata insistojnë për kthimin në radisit flagosur. Pas e zëvënsuam edhe kanë shfaqur mendimi që të vi Veseli për në raportuar gojarisht lidhur me situatën. Shprisni, kolonel. E kuptoni, është urdhër. Kësaj pranvere duhet të shpërthej kryengritja. Yes, sir. Veselin dhe Refikun e Pragosur do i shoqëroj për këtu Serafini. Do të apristin mas 10 ditësh të kuadrati 75-26. Grupi ytë do të niset drejt kufirit, kurse ne do të rasmetojmë nga kaptin e vogël. Rrugë në mbarë, dalë që i faqe balë. Miru pafshim. Miru pafshim. Dite 6, 85, Gurgur. Jena tu e prit zbarkim tash 5 dit. Me qëndruje në pritja është rezik për ne dhe miqt të cilit presin armatimin e premtuen për nesh. Mosardhja armatimin në kompromiton për para miqe. Njëftoni, a do t'ket zbarkim dhe kur?
shumë ko nuk mundemi me prit. Miqt po mërziten. Po dalim gënjeshtar me ta. Me prit më gjatë, rrezik se diktojnë. Koha shumë e mirë. Njoftoni, do të ketë zbarkim dhe kur. Për ndryshe miqt, do të largohen t'i zënumë me ne. Njoftojmë përsëri, Qamili ka qindra njerëz që presin të marrin armët. Mos u nxito, Mike. Të vijë një herë veseli këtu. Në kuadratin 46 ndizin një projektor për orientim. Thojni të futet atje ku shet dritë. Sigur. Ata insistojnë që të kthehet Vesel Shahini. Nuk i kemi njoftuar për fatkesin që na ndodhi në kufi. Informojnë se 140 vetë në kresh janë gati. Në kaptin 350 të tjerë presin armë. Ulin këmbë që të ketë zbarkim. Atëherë bëni gati kontingentin e ri, kolonel. Të dërgojnë emisar të rëndësishëm dhe me kapacitet. Si urdhon. Partia në porositi të mbyllim këtë dialog me CIA. Detyrën që na është ndarkuar e që mund të realizuar. Tashmë kemi grumbulluar fakte të padiskutueshme për demaskimin e imperializmit amerikan dhe synimeve të tij ndaj vendit tonë. Verbuar nga armiqësia ndaj vendit tonë dhe duke mos pasur njohuri të sakta mbi realitetin shqiptar, imperialistët u gjendën shpejt në pozita shumë të vështira. Sido që emigracioni reaksionar shqiptar u katandis si mos më keq, sa herë që shpërsoi lufta klasore brenda ose jashtë vendit tonë, ai ngrinte veshën. Imperializmi i bënte injeksionin e nevojshëm dhe ai riaktivizohej.
Kështu ndodhi pas daljes së hapur të tradhtisë së revizionizmit tifist më 1948. Gjithë këto ndërhyrje, presione e provokacione pa skrupull, janë vazhdimi luftës e egër që nuk kanë pushuar për asnjë ditë imperialistët amerikanë, anglezë e tjerë dhe reaksioni botëror ndaj vendit tonë.